Fundjava ka shënuar një bum turistësh që frekuentojnë bregdetin e Sarandës, të joshur nga bukurit natyrore dhe plajët e pastra. Edhe numri pushuesve nga Kosova po vjen gjithnjëj në rritje. Shumë bukur, shumë fantastike, por ne e shumë lirë. Po në gjëvi që 3 vite këtu në Sarandës është një vend shumë i mirë, e më pëlqen, shkoj në çdo qytet këtu, ama sikur Sarandës nuk ka, është shumë një vend i bukur. Mojnë të pushoj që 3 vite vi rend edhe do të vi apet për sëri vitin tjetër. Kena zhjith krejt bregdetin e Shqipëris. Vizitojmë gjithë ka të shojmë bukurit e këti vendit. Si o duken kushtet të në Sarandë? Kushtet të pasërtia? Bukur, pasërtia është mirë, mundet me qenë ma mirë, po bukurit bukur është shumë. Kemi janë me pushime, vim po thuaj se për dita. Këtu mirë është. A pëlqen? Si ju duken çmimet? Çmimet pa ka shumë mirë, me se neve i kemi tonat të përgjithshme, po marrëm dhe diçka këtu. Mirë. Jo shumë të shtrenjtë, pa mirë. Ma pëlqen. Po se edhe me fëmijë të vogël të ishim brenda dhe ambienti pastër këtu dhe gjërat në fund. Si ju duken kushtet në gjithë ambienti pastër? Kushtet mirë. Pastërtia. Pastërtia po. Po çmimet si ju duken? Po çmimet normal. Këtë vit pas kanë qenë normal. Shumë pushues janë besnik të frekuentimit të zonës bregdetare, ndërsa të tjerë po e eksplorojnë për herë të parë. Jam nga Tirana. Përse zgjodhët Sarandën për pushime? Na pëlqen, ujti është i pastër. Edhe këtu e ka rregulluar shumë mirë bashkia, qetësia është. Edhe për fëmijët e për këto të gjitha. Dhe si ju duken kushtet ju pëlqen? Shumë të mira janë. Po kemi për herë të parë. Për ta provuar, kemi provuar dhe qytetet tjera, Vlorën, si Durrësin. Tham, provoni me Sarandën, na pëlqen shumë bukur. Çmimet e lokale, pastaj lëm për të shkruar, ndryshon me Shqipërinë e vërtet. Janë pak më lart apo janë më lart? Të kënaqur me infrastrukturën që ofrohet, gastronominë e larmishme dhe çmimet e arsyeshme, turistët shprehen se do të rikthehen patjetër në këto brigje, nga më të bukurat në Ballkan.